Do të dish 5 lodra edukative që mund t'i përdorësh për fëmijën tënd? Më ndiq në këtë video. Seria Librat e vegjël që përmban 12 libra me përralla klasike me ilustrime shumëngjyrëshe dhe shumë interesante për syrin e fëmijës. Çdo libër kushton 50 lekë dhe seria përmban disa përralla klasike si Bambi, Tre Derrkucët, E bukura dhe bisha, Pinoku, Ujku dhe shtatë kecat, Kësulkuqja, Borëbardha, Sirena e vogël, Piter Pani, Libri i xhunglës, Bukuroshja e fjetur dhe Hirushja. Lodër edukative, shumëngjyrëshe për mësim të hershëm që ndihmon foshnjat të njohin ngjyrat dhe format. Seti përfshin trekëndësha, katrorë, katërkëndësha, rombe dhe gjashtëkëndësha. Format me tekstura unike dhe kubi me shirita elastikë ndihmojnë në zhvillimin e aftësive të renditjes dhe identifikimit të ngjyrave. Zhvillon aftësitë motorike, fëmijët fusin dhe nxjerrin format nga kubi një nga një përmes shiritave elastikë, perfekte për kombinimin sy-dorë dhe lëvizjet e imëta, duart e vogla qëndrojnë gjithmonë të angazhuara. Libër edukativ për fëmijë 3 vjeç plus, përmirëson koordinimin dorë-sy, ushtrime për vizatim, gjurmim vijash dhe ngjyrosje, ndihmon në përqendrim dhe aftësi motorike, përgatit fëmijët për shkrimin e shkronjave dhe numrave, 48 faqe plot aktivitete dhe argëtuese. Seti përfshin dhe 4 markera që fshihen lehtësisht. Seria Mëso me Tedin përmban 4 libra. Bashkëpunimi prind-fëmijë në procesin e të mësuarit do të jetë shumë i lehtë dhe produktiv. Librat janë në pyll, në fermë, në shtëpi dhe në shkollë. Ka edhe një palë domino dhuratë, në çdo libër shpjegohet si mund të luani me to. Të mësoni dhe argëtoheni pafund. Biblioteka e vogël e diturisë përmban 6 libra të vegjël që përfshijnë fjalët, të kundërtat, stinët, numrat, format dhe ngjyrat. Duke filluar nga mosha 1 vjeç plus do të jetë një udhëzues shumë i mirë për të voglin tuaj që të fillojë të njohë botën që e rrethon. Çdo figurë është e thjeshtë, e bukur me detaje karakteristike dhe plot ngjyra duke e bërë akoma më tërheqës procesin e njohjes dhe të nxënies. Jo vetëm për të mësuar, por për t'u argëtuar hap pas hapi në çdo gjë të re që mëson së bashku me prindin. Do t'jua bëjë dhe ju shumë më të lehtë procesin e bashkëpunimit në mësimin e të voglit tuaj. Pra do të keni mundësi të shfletoni një nga një për të shuar çdo kuriozitet të fëmijës suaj duke ju garantuar që kurioziteti do të jetë shumë i madh. Për këto lodra edukative dhe lodra të tjera mund të na kontaktoni në numrin tonë të telefonit 069 696 3264 ose në faqen tonë të website-it www.genida.shop. Ju mirëpresim! Mund të na kontaktoni në numrin e telefonit 069 696 3264 dhe mund të porosisni menjëherë një nga 5 lodrat edukative që ne ju prezantuam në videon e sotme ose dhe shumë të tjera që do t'i gjeni të postuara në faqen tonë të Instagramit apo në webin tonë genida.shop.